Obab. Ne dite mu kanë qyë e tre qënë po ja ota. A vështë tre. Po ne krem ka një vogël si ti, 20 qënë. Më pa të lishu edhe kur qa. Nuk po habit në qysh pas ke pështu. Po që dit në qysh ke mujt me një 20 qënë ta në të lovi. Kur s'kan mujt me të hangar. E që ka lipe ty të pajata? Apo më kalzon? Që ka lipe të pajata? Kusht tha me dalë atje? Po dola. Dola se ke i qukë po dalin. Hajde lupe pak. Ani, unë janë nisi pa. Ja. Nuk e erdhen more pleqt. A thu kanë fol me ta? Me pas fol kishin kalzu. Ata nuk vim pa mës me i thirë dikush. Ti as që interesove ma. A i gru, a i njësh brum që aty e mësë përzi për në burrave? Jo, me ma pas lon mu që t'pun. Hi, ma ti kisha bitis. Oj, ndrej që unë këtë punë. Po, po. Oj, nan. A është gati buka? A së më poprita? Po jo, se më tu. Mirde që merë pak buk me sheqer. Më pas sheqer. Që djeli e, mos ma që t'i birik me uj. Mos mi livrit kokrat. Jo, bir, lene se unë e shkoj e mushi. Që mure ma shpejt se mu qaldis brumi? A din ti që nuk bon me dal na jasht? O, hajt se tërë është dhe nuk shife cent. Që ma shpejt? Ojnan, e pse baba nuk u zënë asë në borë medal? Si që ashtu ja ka bo baba i vetë. E tash duhet me nejtë mshjelë këtu. Ojnan, a bo buka bre? O, mos traft ngoj, ka dal bre birë. Dur të fafshin, ha? Shkojmë nesër dikon. Ku po shkojmë? Shkojmë dikon. Ngoko. Ti the qafën ku dush. Djalin nuk ta jap. Cak, bum, fitova. Në një vishë bërë, sajtë. Mledhe. Mledhe lujmë qëtër ditë se sonë të jam lodhë. Pa, bire nanës, o lodhki, ka punu të nditën. O bab, e ku po shkojmë nesër? Kërkon, biri babës, kërkon, bjerë flej. Po du buk me ongër. A lasu bë buka? A nëse gjallit pja atë buk? Jote, ka vak deri sa të bëhet buka. Oj gru, është dash me fiqiru punën e bukës. A përshef që djali o pa bukë? Me fiqiru, a? Thu se unë kam nejtë të nditë. Hapi sy djali jem, e këshu se shka po merë.
O, unë të kam nejtë ty, se me kone kush tjetër? Kenejtë, se ke gjithë butë. O, veç unë të kam nejtë. Qëtyri më njerë. O, më ka zonë dera bishtin se... Shka kime na bo nesër për drek? E mërbir, kanë qëllu si shpesh këto dit, e që nesër zdi qka ka me ju qit. Qënë gjatë jetëa? Qënë gjatë jetëa bek, a jeja qësheja. Mirë. Ty qësheja, a je mirë. Mirë. Që... kesh arat pak mi pa. A, qësheshin bere qëtë, ta këshin fëtillu heqa, ja. Paj mirë. Këshin shkara, mirë. Shqyr, ilumi ti që pretë si vjetë në i bere qëtë. Pajtë be bek se mile, drunë, dëbi. Edhe sejnë e tjera, besa. Ja, falem derit. Turit njera, po mirina, mirë, kena njerë, urno. Falem i njeras, bebek. Merë. Me njerë kofsh. Po, po du me dvet. Apo më kalzon për ku e njës? Du me dal pak. Du me dal musafir. Maj bek, po më do këtë shumë kokët që fledis. A, po i kam për qefi do njerë si du me shku mi vizitue. Mare burë, ti e ditë shiki punën. Shumë nuk u dzon me esna për katon, se mundët me dalë gjaksi e me dvra. E kam po njetin e mirë edhe s'ka shambandora njerit hiq. O bek, unë t'njo burë. Edhe di që i belajat ka ra për shkakt familjes. Po inshallah mos po ndodhë najseni mire, mirë në veshë, rahatonu edhe ju edhe familja. Falemderes, po e kam bukur një rrugë t'gate, duhet me hetë. Ani bek, u dha e marë,
E, ma mira është më rujt. Pa, pa, pa. Hajde pa, rrugën bar. Rrugën bar. Ruju bek, ruju po të tham. A thu, pse po i kesh ftyra këti? Nasht, po alo me shkutash. Leta përjetoj e gëzimin e fundi që e paska. Tunga qeta! Tunga qeta, o syl! A ndrojmë nga një cingare? E ndrojmë! Duhonin. A e ki të cert? Si qenë lame. Po, a? A kesh shkaki une që nuk e vrajte? Ska të shka të hinë në punë kjo, ty. Paj, më duk zushëm. Bashë është dita me ta. Bashë për qatë punë e për e ta odhën. Nuk më tha kur gjo. Ti ndrove pak mua bet me ta. Paj, ndrova, po ti, kalzom, shka po do me dit? Po do me dit, shka pat ashtu që ke atë shumë me gzem? Pa edhe në keqen matë madhe, nëjherë njeri mundet më konë gzushëm, o syl? Po jo, dhe kur jem bela, ja ku mëzom pritën sët, po nuk e vrava se e pashtë se i shkon shumë i gzushëm. Paj, me thonë drejten, edhe mu do këtë që diqëm. Kalzo, ku shkoj? Nuk ma tha. Kalzo se jetu më shia dhe ti. E vetë o syl, nuk më kalzoj ku po shkon. Katuni, apo i ndimon? Paj besa, pindihmojnë. A, në bafsha, ndikon me patu i ndimu, bashkë me toku mi palu në tokë. Nuk e di, a e thot kanuni. Nuk e di, a mu më përzin këtë punë. Po, unë që di muhabetin, baba i Bekimit. Baba i Bekimit më ka vra babën tem, vetë se ka lishu lopën nara. Jo bot, jo zbot, aj më ka vra babën. Po, edhe unë e kam pas një këtë muhabet. Mirëmeq, se shkova unë. Udha e marë, o syl.
O, pe kim buri. Po ta kujtoj se ma kini Gjak Borç. E ka ardh dita me pagua Gjak. E di o syl, e di. Ja kom ke, me rat Gjak. Po para se mi andi, kriz në kësaj pushke, po du me të vedi shka. Fol e bur. Ma erët zuna prit, të pash, musha me dra. E pse nuk më vrajte e bur? Nuk të vrava, se të pash, që ke i këzushëm. Dhe thash ndoshta është gëzimi jeti fundit. Diçka po du me dit. Pse ma erët kur shkove, ke i këzushëm. E kur u ktheve i mërzitshëm. E po pat kallëzu tybin e kum lan. Ashtu ku ka dita jeme e fundit. Kur dola prej shpis, isha i këzushëm. Se shkova tek miqt musafir. I kam fort për qef e për zemër. Andaj isha i këzushëm. Se po këthesh që ka që më rëzicëm shpe. E më në burë. E kom një gru. Gru i thonëshin, se gjarë për nështë. Veç për atër të mishve e maj, se më t'i ullë t'ja kësha onë. Prënda jam i më rëzicëm, që po këthesh më shpe. Po t'i hazmi shpe pas ke u burë. Hak ma t'madh, kërkush s'mur me t'marë ma shumë sa e gruqe e pas ke shpe. Ecë u burë, falë t'kof Gjaku.